njerëzit të dikur vite përpara kanë parë njerëz krenar që thoshte unë e blej të rafinuar, pa ditur që blente diçka pas një vlerë. Po kjo gjë është. A pra e shiste si një gjë elitare, po ndërkohë ka qenë një gjë krejt pa vlerë. Krejt pa vlerë. Dhe e dëmshme. Pra që është marketingu ai që shet. E dëmshme për shëndetin. Tjetër, janë mielli i rafinuar, është mielli 00, që nuk ka fare pjesë nga lëvorja e grurit. Është thjesht 00 është kot. Ky ka thjesht monosaharide, polisaharide, do në kamë shumë njësë shtetë. Ta mendoj që kjo është ai që shqitë dhe shumë shumë të në market. Nuk të dim cili është një mjell që në nërio? Mjelli duhet jetë integral, duhet ketë të gjitha brënda, duhet ketë krunden, duhet ketë të gjitha bashkë. Asi dhe nuk bjetë e kërë. Êshtë me i mirë se sa mjelli zakonshëm, po përse ishi ka buarë. Po edhe në market vetëm këtë gjenë ndjesë, 00, pra kjo tipi 00, po ta vëshre në markat të ndryshme të mjetë, 00 është mëj, pra 80-90% e gjithë marketit. Produkte dalin më të bukra me të. Të zona e mjelli dhe kam fjallën. Më interesante. Ose për shumë të integrali, që shohën për shumë mësë shumë ti? Shohë që një produkt edhe kur është integral, nuk është asnjerë 100% integral. Pra, mund të jetë 30% integral, dhe 70% të jetë 00, dhe të shqitet si integral. I them dikujt pronarit të një fure buke. Po. Them unë sa herë shkoj në supermarkat, blej bugën tënde. E në thotë, ta them i sisht, ta bli të bardhën, tha, se nuk ka hile, tha. Ajo e zeza, tha, ne i hedhim pigmente që bëjmë të tilë. Dhe që atëherë unë... Ka tha vetë pronari i furës? Po, ma tha misisht. Misisht? Dhe unë nuk po them qytetin ku kam qenë, për të mos ta dekonspiruar. Por dua të them që janë truke që përdoren shumë të gukar. Jo, s'ka problem, në thujem e në furës, po mos e thujë qytetin. Për mua, unë kam thënë të studio mërë parë që buga nuk është rëndësishme për shëndetin. Njeriu jeton shumë mirë edhe pa bukë. Buga është bërë nëndësishme në kohëra luftrash, pasi njerëzit mendonin thjesht, ngusht, vedhëm për bukën. Por ka shumë, si shta dhe kolegu, piramida ushqimore nuk duhet filloj dhe nuk fillon me bukën. Pra buga tituar nuk duhet jetë fare në piramid? Unë them jo. Unë them jo. Ose duhet jetë sa më natyrale. Atër i bjen e heqin pizën? Atër ne i bjet a heqin pizën? Pizën, byrekun. Byrekun. Suflaqe. Të gjitha spagetet. Edhe makaronat. Spageti? Ose... Pa tjere. Janë bëhen me mjell ultra të dësuar, me mjell të... E një dhe gjë, me mjell të rafinuar bëhen. Makaronat më të një nga knejsit, më të mëdhajtet italianëve, dhe ata janë shumë elegant. Janë sepse... Edhe të mija të poshtë, sepse... Sepse... Ata e të fizojnë shumë. Se ju nështë duke menduar kilogramët që më tha që duhet vjeqë. Pjata italiane, qoftë në familje, qoftë në restorante, nuk janë të egzageruara. 80 gram, duke të është? 80 gram, po. 80 gram, po. Dhe, e dyta, përse makarona ka një gjë, që kur e zjen, përgjithsi i bje pak nivelin 26, ose jam i donit, dhe gjithmonë është 80 gram, kur se të marrë 80 gram bukë, është një fetë, një gjusë në fetë. Edhe du të marrë disa feta bukë që të... Kështu që më mirë thua makarona si sa bukë. E barabartë me gjusë në feta bukë? Po, aqë është e. Kështu që më mirë makarona në këtë... Një bukë është... Një fetë është 100-120 gram dhe një mjellë për të bërë bukë vetën shtonin 120 gram me fjarë si peshme. Përqisisht ka një zinxhir agimit të tjilë. Kër ne marim produkte që kanë sheqer, rritet nivelli sheqerit në gjak. Rritja nivellit sheqerot me rritja të insulinës, sepse insulina është ajo që vepron për ta ullë sheqerin. Dhe për të patur një shëndet mirë, duhet që të shmangim çdo lloj ushqimi që provokon rritjen e insulinës. Donë që sjellë rritje sheqeri. Dhe kështu ne largohemi nga diabeti, apo kemi një jetë shumë herë më të shëndetshme? Atëherë, sa më shumë, për ta kuptuar, sa më pak ta provokojmë rritjen e insulinës, aqë më mirë pankreasi jonë funksionon, sepse nuk do sforcohet për të prodhuar më shumë insulin për të ullë sheqerit. Tani do të pyes pak ju dhe. Ylli thot, unë ha fruta. Nëse unë zjojmë në mëngjes dhe ha një frut, a nuk ndikoj të rritja insulinës? Jo. Pse? Atëre fruktoze frutave, është i vetë një sheqerë që nuk kërkon insulin për të përthithër. Kalon e difuzion. Asë njëra për tyre nuk ndikon, asë njëra për frutave.